ta shporin të hall nga hapësira ku edukohen fëmijët e tyre. Ta shporin të hall nga korniza e televizorëve që janë bërë si frëngjit e një çmendine, nga ku përcillen vetëm val negativiteti, urrejtje, dasie, poshtërsie. Nëse ju, shqiptarët e botës lirë, do të merrni pjesë masivisht në zgjedhjet e ardhshme dhe do t'i shtoni peshën e vendimarrjes suaj shumicës shqiptarëve të Shqipërisë për Shqipërinë 2030, shtet evropian, bashkinë evropian, atëhere po ju them, përballja e ardhshme elektorale nuk do të jetë vetëm vendimtare, po do të jetë përfundimtare. Pa kthim të mundshëm mbrapa për shtetbërjen dhe progresin, për drejtsinë dhe ekonominë. Fitoria jonë zgjedhjet e ardhshme nuk duhet. Dhe unë kam besim që nuk do të jetë fitoria e radhës e një partie ndaj tjerave, po duhet jetë triumfi i një vizioni për botën. Duhet jetë triumfi i një kuptimi për vlerat njerëzore të respektit. Juve ju qëllon të jetoni një lagje, të jetoni në një palat, të jetoni balë për balë. E njëri tjetë socialist, e tjetë demokrat, po kur shihni njëri tjetrin, nuk i turreni në fyt, asë nuk e pengoni të shkojnë punë. Po përkundrazi, i jepni dorën dhe e mbështesni. Kaq e pamundur është që këtë ta bëjë dhe Shqipëria, që të sirohet më në fund nga ky mak që e ndjek pas. Qysh kur Ismail Qemali krijoi qeverinë e parë? Jo, nuk është as pak e pamundur, mjafton që të gjithë shqiptarët e zakonshëm, ata që jetojnë me punë, ata që i rrisin fëmijët me mundë, ata që duan për ta më të mirë nesër, ta përzën djallin e dasisë nga hapësira që i ndanë shtëpitë e tyre dhe të përqafojnë atë alternativë që u jep të gjithë krenare që duan për vete dhe për fëmijët e tyre. Prandaj, fitoria jonë zgjedhjet e ardhshme duhet jetë jo një fitore vendimtare, por një fitore përfundimtare, edhe për opozitën që duhet shliruar nga pengmarrësit dhe nga pengmarrja për hallet e disa udhëzve të diskredituar nga historia. Kushdo opozit, kushdo dialog, kushdo proces ballafaqimi, kushdo që kur ulet përballë ekraneve të shikoj palë që debatojnë ashpër, por që nuk sillen si armiq që duan të eliminojnë njëri tjetrin, duhet votoj në zgjedhjet e ardhshme për ta çliruar opozitën nga pengmarrësit dhe për t'ju dhënë lirinë të gjithë atyre që nesër do të duan të qëndrojnë ballë për ballë qeverisë, që të flasin pa qenë të tmerruar se çfarë kove me ujë do t'i bjeri nga balkoni. Po drejtësia dje qa ishte. Qa ishte drejtësia? Ishte pazar. Qa ishte drejta? Mal, shite, blie. Po pandëshkushmëria, atyre me kostuma o me pistolet, qa ishte deri dje? Ishte një shpull në sytë të gjithë njerëzve të zakonshëm. Sot, ai realitet është i përmbysur. Sot, Shqipëria pa dinjitet ndërkombëtar dhe pa respekt për drejtsinë dhe barazinë para ligjit i përket historisë, sot shtetbërja evropiane e Shqipërisë hap pas hapi ka sjellë dhe ftesën e Bashkimit Evropian për të ulur në tryezë
për të negociuar dhe për të mbyllur antarësimin tonë.